dikur nga fundi më tha njëri i vogël, por para dashurisë jemi të vegjël të gjithë. Edhe bëhet e marrin për persona tjera. Po tash jam lidhë unë me dikë tjetër. Prandaj e vura histori tjetër më shumë më përpara me i bot. Edhe mua më ka shkuar mesazhe aty ku duam, se çfarë mendojnë të tjerët, çfarë shkruajnë mediat, mua s'plas fare. Edhe ce që për bët, tash unë zdo pes, pas ka shpërthyre mali sot me i lajmë, nuk do pes unë nesë, ose pas nesë dhe sot ka lere mali, së është Instagram im, bëj që fardu. Edhe mesajë im ka shkuar aty ku kam dasht, taj persone që... Ku? Pra mesajë ka shkuar ku ke dasht, ti je në një raport dashurie, po, kjo është pak po e sigurt, po, po, po e shion. Dhe gjithë kjo nuk ka të bëj me Bora Zemanin? Jo, s'ka të bëj fare. As statusi, as ironia, as thumbi, as ndoshta ribashkimi i Borës me Donaldin? Jo, ju dëshirë shumë suksese. Çfarë ju uron atyre nëse janë bashkuar bashkë? Mbot qefi. E kam parashikuar këtë që do ndodhë. Edhe më ka arë shumë mirë, është të marë mirë që është ndodhë kja. E ndjeje që Bora do bashkoheshë me Donaldin nëse janë bashkuar, si pas lajmeve të portaleve? Nëse janë bashkuar. Kam ditë. Okej. Çfarë ndjesie ke të gjitha, të dëmë, të lëndon, të gëzon, Jo. Jo fare?